Fundi i vitit shpesh sjell emocione të papritura, reflektime mbi të kaluarën dhe për disa shenjat të horoskopit edhe një mesazh surprizë nga një ish partner. Sipas astrologëve, lëvizjet planetare të kësaj periudhe favorizojnë rikthimin e kontakteve të vjetra, sidomos në formën e urimeve për vitin e ri. Gaforja është një nga shenjat më të ndjeshme dhe më e lidhur emocionalisht me të kaluarën. Këtë fundvit, një ish mund të ndjejë nevojën të dërgojë një mesazh të ngrohtë, ndoshta për të përmbyllur një kapitull me paqe ose për të shprehur pengesë. Peshorja, e njohur për marrëdhëniet dhe balancën emocionale, ka gjasë të marrë një urim nga një ish me të cilin ka mbetur respekti ndërsjellë. Ky kontakt mund të jetë i thjeshtë, por do të zgjojë kujtime të forta. Akrepi nuk harron lehtë dhe as nuk harrohet. Ish partnerët e kësaj shenje mund të ndihen të shtyrë, të rikthehen me një mesazh misterioz ose emocional, sidomos në ditët e fundit të dhjetorit. Peshqit, shenjë romantike dhe ndërrimtare, pritet të marrë një urim të sinqert, ndoshta me tone nostalgjike. Për ta, ky mesazh mund të jetë emocionalisht i fortë dhe nëse nuk çon në ribashkim. Astrologët këshillojnë që këto urime të merren me qetësi dhe maturi. Jo çdo mesazh nga e kaluara ka për qëllim rikthimin. Ndonjëherë është thjesht një mënyrë për të mbyllur vitin me mirë kuptim. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga Showbizi shqiptar.